Porti i Durrësit është pika hyrëse e 60% të volumit të produkteve ushqimore në vend. Siç e shikoni, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit me inspektorët e tij nuk kanë ndaluar në asnjë moment inspektimin dhe kontrollin e produkteve ushqimore që futen në portin e Durrësit. Të gjitha pikat e inspektimit të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit funksionojnë në kohë të plotë në të 7 pikat doganore të hyrjes së produkteve ushqimore në vendin tonë. Vazhdon importi i produkteve ushqimore, krahasimisht me një vit më parë, jemi në të njëjtën situatë, është i njëjti volum importit të produkteve ushqimore, të cilat vazhdojnë pa ndërprerje dhe kontrollohen intensivisht dhe inspektohen nga inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Nuk do të tolerojmë asnjë subjekt operator të biznesit ushqimor që abuzon me çmimet e produkteve ushqimore dhe të barnave. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në të 12 drejtoritë e tij rajonale është gjatë gjithë kohës në punë, i fokusuar në objektivin e tij primar, garantimin e sigurisë ushqimore. Jemi në kontakt me Autoritetin e Sigurisë Ushqimore Europiane, EFSA. EFSA po monitoron nga afër situatën në lidhje me shpërthimin e sëmundjes koronavirus, që po prek një numër të madh vendesh në gjithë globin. Aktualisht, nuk ka asnjë provë që ushqimi është një burim ose rrugë e mundshme e transmetimit të virusit. Ju lutem, qëndroni në shtëpi. Ne jemi këtu për të garantuar ushqimet tuaja.